Rusia me sa duket vazhdon të ketë para për të financuar luftën e saj në Ukrainë, edhe pse tashmë në muajin e saj të 10. Për më tepër nuk ka asnjë indikacion se po përpiqet të gjejë rrugë dalje prej saj. A janë duke funksionuar sanksionet e perëndimit? Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes magazinës së përjavshme televizive të Radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Kur presidenti rus Vladimir Putin ka urdhëruar pushtimin e Ukrainës më 24 shkurt, duke shkelur sovranitetin e një vendi fqinj, sanksionet ndërkombëtare janë parë si përgjigja më e mirë edhe nga SBA-ja edhe nga aleatët e saj. Presidenti Amerikan Joe Biden nga dita e parë është zotuar se agresioni nuk do të mbetet pa përgjigje. Në të kundërtën, pasojat do të ishin shumë më të këqija, ka thënë ai. We will limit Russia's ability to do business in dollars, euros, pounds, and yen to be part of the global economy. We'll limit their ability to do that. We're going to stunt the ability to finance and grow the Russian military. Po atë ditë Bashkimi Evropian ka miratuar një varg sanksionesh ekonomike kundër Rusisë, të cilat, siç ka thënë shefja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, do t'i ndërpresin Rusisë qasjen në tregjet më të rëndësishme të kapitalit. Putin ka pranuar se ekonomia ruse do të përballet me vështirësi si pasojë e sanksioneve ndërkombëtare, por është zotuar se ajo do të rrimë këmbët dhe do të përshtatet shpejt me realitetin e ri. Безусловно, в новых реалиях потребуются глубокие структурные изменения нашей экономики. И не буду скрывать, они будут непростыми, приведут к временному росту инфляции и безработицы. В этой ситуации наша задача – минимизировать подобные риски. Sanksionet e SBA-s, BE-s dhe vendeve të tjera kundër Rusisë kanë shkuar vazhdimisht duke u rritur. Sot janë në fuqi një vargësosh, nga ndalimi i mallrave dhe shërbimeve ruse deri te bllokimi i transaksioneve të saj financiare. Dhjetra kompani ndërkombëtare po ashtu kanë pezulluar tregtinë në Rusi ose janë tërhequr fare. Nga disa media në SBA, sanksionet janë cilësuar si më të rëndat dhe më të koordinuarat ndonjëherë nga perëndimi. Por më shumë se 9 muaj pas, Rusia vazhdon luftën në Ukrainë, në disa rajone edhe më brutalisht. Nga shtatori ka mobilizuar qindra mijëra ushtarë të rinj dhe ka shpallur aneksimin e paligjshëm të disa territoreve ukrainase. Moneda kombëtare ruse rubla, pas një rënje të mprehtë, është rikthyer në nivelet e paraluftës. Nga pamjet që qarkullojnë në internet, situata me furnizime në Rusi duket po ashtu e mirë. Në raftet e dyqaneve ka edhe produkte perëndimore, të cilat thuhet se arrin nga vendet e treta. Atëherë shtrohet pyetja, a kanë dështuar sanksionet apo janë duke bërë punë? Maksim Mironov, profesor i financave në Shkollën e Biznesit në Madrid, përgjigjet për ekspozen. They didn't fail, but they were definitely not enough. If you look at the first 2 weeks of war, the West started introducing a lot of sanctions, like their reserves of the Russian Central Bank were frozen, both in the United States and in the European Union. So in total was around $300 billion. This was a big hit. A lot of restrictions on import were imposed, so Russia faced difficulty on importing many critical components. However, there were no sanctions at all for the main source of the revenue for the Russian economy and for the Russian budget, like oil and gas. Shtetet e Bashkuara i kanë ndaluar të gjitha importet e naftës dhe gazit rus, por jo edhe Bashkimi Evropian, i cili mbështetet te Rusia për 40% të nevojave të tij për gaz. BE-ja me blerjet e saj i siguron Rusisë mbi $1 miliard në ditë. Ekonomisti rus Maksim Mironov thotë se pas fillimit të luftës, bloku evropian jo vetëm që nuk i ka zvogluar të ardhurat për Rusinë, por madje i ka rritur ato, sidomos në 3 mujorin e parë pas 24 shkurtit. By 2 reasons, because of increase in international oil price and the fear of European Union politicians that probably is going to be a shortage supply, so they try to build a sort of
storage for the future. And they increased transfers of money to Putin. Bashkimi Evropian planifikon t'i ndaloj importet e naftës ruse nga deti deri në fund të këtij viti. Kjo do të thotë zvoglimi i sasisë për 2/3. Në mars BE-ja është zotuar se brenda një viti do t'i reduktojë edhe importet e gazit nga Rusia për 2/3. Megjithatë deri më tash nuk është arritur ndonjë pajtim për ndalim të plotë. Mironov dyshon se efekti i sanksioneve do të vrehet shumë derisa Putin të mos vihet para, siç thot, zgjedhjeve të vështira. Në këtë pikë mund të arrijë vetëm nëse merr 25 apo 30% të ardhurave që ka sot nga nafta dhe gazi, thot ai. And it means Putin must select whether he continue war or paying salaries and pensions, because he cannot do both. And this is the choice which I think their economic sanctions should achieve eventually, that Putin doesn't have money for everything. So he needs to start making tough choices. Until today, he had enough money both to pay salaries, pensions, and war. Jason Blazakis nga Instituti Middlebury për studime ndërkombëtare thot se në tryez duhet të jetë edhe një sankcion tjetër, klasifikimi i Rusisë si shtet sponsorizuesi i terrorizmit. Blazakis, i cili ka shërbyer si drejtori i zyrës së financave kundër terrorizmit pranë Departamentit Amerikan të Shtetit, thot për ekspozen se klasifikimi i tillë mes tjerash do të shkaktonte sanksione dytësore kundër vendeve që vazhdojnë të mbështesin luftën e Rusisë në një mënyrë ose tjetër. In my experience as the head of the office at the State Department who did this work, it leads to a lot of recalibration by businesses in terms of their willingness to do work with the country in which is labeled the state sponsor of terrorism. And I think you would even see some reluctance on the Indian and Chinese side for continuing to have such a robust relationship with the Russian Federation, because they could become subject to secondary sanctions if the Russian Federation were designated as a state sponsor of terror. Blazakis thot se një vend mund të klasifikohet kështu nëse ka së paku 2 shembuj të mbështetjes së terrorizmit nga aparati shtetëror. Ai thot se Rusia plotson këtë kriter pasi mbështet disa aktorë të angazhuar në terrorizëm. Aktualisht në listën e SHBA-s si shtete sponsorizuese të terrorizmit janë Kuba, Korea Veriut, Irani dhe Siria. Kur presidenti Amerikan Joe Biden është pyetur nga gazetarët në muajin shtator nëse Rusia duhet të shtohet në listën e sponsorizuesve të terrorizmit të Departamentit Amerikan të Shtetit, përgjigjja e tij ka qenë jo. Blazakis thot se administrata Biden ka disa arsye pse heziton. Inevitably, it may lead to a lessening of immediate diplomatic resolution to the conflict, which I think everybody wants to achieve. And then second, and perhaps very importantly from the U.S. perspective, the Russian Federation has held captive a number of American citizens, like Brittany Griner, for instance, who may be more difficult to bring back if Russia were labeled a state sponsor of terror. Të mërkurën e 23 nëntorit, Parlamenti Evropian ka klasifikuar Rusinë si shtet sponsorizues të terrorizmit. Presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, e ka mirëpritur këtë veprim edhe pse simbolik. Rusia duhet të izolohet në të gjitha nivelet dhe të mbahet përgjegjëse për t'i dhënë fund politikës afatgjate të terrorizmit në Ukrainë dhe në mbar globin, ka shkruar Zelensky në Twitter. Zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov ka thënë se edhe sanksionet më të ashpra nuk i kanë bërë vendet të ndryshojnë pozicionin e tyre. Por Blazakis nga Instituti Middlebury argumenton se sanksionet kanë qenë efektive në një numër situatash. In the context of specific organizations, for instance, the group known as the FARC in Colombia, for instance, were sanctioned by the EU, the United States, and many other governments. And eventually those sanctions had an effect of bringing the FARC to the negotiating table in Colombia. But sanctions do have a long-term and mid-term effect. So if this conflict continues, sanctions continue against the Russian Federation, it's going to even become more miserable for Russian people and the Russian government. And in that sense, it could bring the Russians to the negotiating table at some. Rusia është nën sanksionet të perëndimit prej se ka aneksuar në mënyrë të paligjshme gadishullin Ukrainës të Krimes në vitin 2014. Megjithatë, sanksionet e ndërmarra atëherë profesori Mironov i cilëson si shaka.
Fondi monetar ndërkombëtar në një parashikim të vetin ka vlerësuar se ekonomia ruse do të kurret për më shumë se 8% këtë vit, ndërsa për ekonominë e Ukrainës si palë e pushtuar, kjo shifër shkon deri në 35%. Përkundër të gjithave, një sondazh i qendrës së pavarur Levada në Moskë ka gjetur se shumica e rusëve, 76%, e mbështesin luftën në Ukrainë. Sondazhi është publikuar në fillim të shtatorit, 6 muaj pas nisjes së pushtimit rus. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes. Ju vazhdoni të përcjellni Radion Evropa e Lirë në webfaqen evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Faleminderit që na ndoqët, bashkë takohemi të premten e ardhshme. Mirëmbëjtje.